Në shtator të vitit 1943, trupat gjermane u futën në territorin shqiptar nga Kosova dhe Maqedonia. Por edhe pse luftën e kishin të humbur, propaganda bënte të vetën. Grupet të rinj shqiptar dërgohen të studiojnë në shkollat gjermane. Në të gjitha shkollat e nalta gjermane ka fillu semestri verur. Studenta nga të gjitha krahinat e Europës gjinën këto. Shqipëria e viteve 1943-1944 sipas kronikave gjermane të kohës. Të shtunën në Avis History. Në praninë të shumë oficerëve të naltë të marinës, Luftwaffe, ushtrisë dhe SS, u zhvillua në Tiranë ceremonia për fjalën e